Benin për shembull, ajo do thoshte të fusim në votim edhe Monikën nga publiku. E hu, mi Arbana, doja t'i thoja mi zemër, sa vonë u kujtove për këto lojrat. Dalun me Benin kok më kok, si burrneshët. S'ka kështu, kutia, sepse unë e dija shumë mirë që pasi të jipja dy emra, Arbana do thoshte, tani publiku do vendosi dhe për një person. E, digja aty edhe Jepi gaz, ha? Jepi gaz. O, nuk e di unë tani si e keni juve, si ju duket, por shiko, edhe nga shumë njerëz që takoj, mu më kanë thënë Big i dobët, ë. Kjo Shumë Dasara, njerëz. telefon kjo Dasara, man, kjo edhe sy kjo dhe merr në telefon, kjo se mor veshte. Po, Dasara duhet të ketë qenë ndonjë Kam besim te vllai i madh, te produksioni që do të vizin prap gjana. Si kështu, kena me Aman, po ti e shikon që Çalimi vjen nga produksioni? Vallai vllai i madh vetëm ty mrena në shtëpi vetë s'ka ça bën më i shkret. Vllai i madh. Me dy veta çdo.